Temperaturat e larta, por dhe pa përgjegjshmëria e qytetarëve, ka sjellë gjatë 24 orëve të fundit në vendin ton 47 vatra zjarri, prej të cilave 36 është arritur të shuhen, përkundër 11 të tjerave që vijojnë të jenë aktive. Lajmi është bërë publik nga Ministria e Mbrojtjes, e cila thekson se në Parkun Kombëtar të Prespës në Malin e That, strukturat vendore kanë punuar pa ndërprerje për izolimin e vatrës së zjarrit, ndërkohë zjarri vazhdon të jetë aktiv për shkak të terrenit të vështirë. Problem vijojnë të jenë zjarret edhe në qarkun e Kuksit, ku dy vatra janë aktive në zonat pyjore të Tërpojës, në fshatin Raj dhe Geg Hysen, e një tjetër në fshatin Qeren, për shkak të terrenit të thepisur. Po ashtu sipas ministrisë thuhet se në fshatin Kus, të njësisë administrative Bërzhit, vijon puna për shuarjen e zjarrit në malin Lug. Vatra është izoluar dhe nuk paraqet rrezik për përhapje. Një tjetër vatër është regjistruar në fshatin Tërnov në bashkinë e Bulqizës. Vatra e zjarrit vijon të jetë aktive pavarësisht përpjekjeve të shumta nga forcat në terren për ta vënë nën kontroll. Në fshatin Selic të bashkisë së Matit, zjarri është aktiv në dy vatra, por për shkak të erës së fortë, izolimi ende nuk është arritur. Në fshatin Skuraj në bashkinë e Kurbinit, nuk ka zjarr të hapur, por tymi vijon si rezultati djegjes së humusit nën mbimsi. Në vendin e quajtur Mali i Pusit përballë fshatit Zhulat dhe mbi fshatin Sotir, në bashkinë e Dropullit, situata paraqitet e vështirë për shkak të terrenit, ku zjarri aktiv ka kaluar në kurorën me pisha. Forcat vendore janë në monitorim të situatës. Në fshatin Kostar në bashkinë e Finiqit dhe në fshatin Mërtiraj të bashkisë Selenic, zjarri vijon të mbetet aktiv, por nuk paraqet rrezik për banesat, ndërkohë po punohet intensivisht për shuarjen e tij. Ministria bën të ditur se ushtria është në terren për të izoluar flakët në ato zona ku zjarr fiksit nuk mund të hyjnë për shkak të terrenit.